mbjet e këmbëve, kurat naturale që mund të përdorni në shtëpi. Dhimbjet e këmbëve është një problem shumë i përhapur që prek njerëz të të gjitha grup moshave. Intensiteti i dhimbjes është i ndryshëm dhe mund të kulmoj me ndjesinë e dhimbjes së padurueshme. Dhimbja mund të prek të dyja këmbët dhe shkaktohet nga kontraktimet muskulore, lodhjet muskulore, ushqyerja e keqe, dehidratimi ose qëndrimi në këmbë për një kohë të gjatë. Shkaktar të tjerë të dhimbjes janë tromboza, diabeti, artriti, variqet dhe dëmtimet nervore. Më poshtë do të gjeni të listuara kurat naturale që lehtësojnë dhimbjen, të cilat mund t'i përdorni në kushtet e shtëpisë. Kompresat e ftohta. Mbështilleni disa kuba akulli në një peshqir të hollë dhe vendosini në zonën e dhimbjes për 10 deri në 15 minuta. Këmbën ose këmbët duhet t'i mbani lehtas të ngritura. Kompresat mund t'i vendosni disa herë në ditë. Akulli nuk duhet vendosur direkt në lëkur. Masazhet. Masazha nxit shërimin e shpejt të muskujve të dëmtuar. Mjafton një masazh i lehtë për 10 minuta, sidomos pas dëmtimeve të shkaktuara gjatë një aktiviteti fizik. Për masazh mund të përdorni vaj ulliri ose vaj arrës kokosit. Mjafton një masazh i lehtë 10 minutash, sidomos pas dëmtimeve të shkaktuara gjatë një aktiviteti fizik. Për masazh mund të përdorni vaj ulliri ose vaj i arrës së kokosit. Uthulla e mollës. Uthulla e mollës shkrin kristalet e acidit urik në gjak dhe largon toksinat e akumuluara në inde. Për më tepër, uthulla ofron kalium, kalcium dhe minerale të tjera. Mbajini këmbët në një vask ose legen të mbushur me ujë dhe me pak uthull për të paktën 30 minuta. Një kur tjetër është me uthull molle dhe mjalt. Përzieni një ose dy lug gjele me uthull molle të pafiltruara në një gotë me ujë të ngrohtë dhe pak mjalt. Pijeni këtë lëng 2 herë në ditë. Gjengjefili. Gjengjefili përmirëson qarkullimin e gjakut dhe largon dhimbjen e këmbëve. Përdorni vaj gjengjefili për të masazhuar këmbën 2 ose 3 herë në ditë. Pini çaj gjengjefili me limon dhe mjalt 2 ose 3 herë në ditë. Kujdes me gjengjefilin, mos e teproni sepse hollon gjakun. Limoni. Kjo agrume është e pasur me antioksidant që lehtësojnë dhimbjen dhe ekuilibrojnë pH-in në organizëm. Përdorni lëng limoni për masazh ose pini ujë me limon dhe mjalt 2 herë në ditë. Vitamina D. Njerëzit që kanë mungesa të kësaj vitamine përballen shpesh me simptoma jo specifike të dhimbjes së këmbës, mjesit, trupit dhe gjymtyrëve të sipërme. Kjo vitamin rregullon funksionin e kalciumit dhe fosforit, dy minerale thelbësore për nervat dhe muskujt. Shijoni rrezet e para të mëngjesit çdo ditë për 10 deri në 15 minuta. Konsumoni shumë salmon, sardele, qumsht, lëng portokalli. Kaliumi. Mungesa e kaliumit shkakton dhimbje të këmbëve dhe dehidratim. Konsumoni më shumë patate të ëmbla, banane, kumbulla, rrush të thatë dhe lëng domate për të marrë më shumë kalium. Përshillat e tjera. Pini 2 ose 3 filxhan me çaj mali ose çaj jeshil çdo ditë. Mbani në kontroll tensionin e gjakut dhe kolesterolin. Mos pini alkool apo duhan. Bëni ushtrime të lehta fizike për 10 minuta në ditë.